Shpirti që finë nuk e mshe Kur në rrugë me njërës të kohë Ta më përshmësim si ke nje E kam vedo që jam shkodra Shkodrës ta në ja kam lakmi Këtu kam rritë shtatin me ka Shkodra më fali dhe shkoduri E kam vedo që jam shkodra Shkodrës ta Mjeshtër, një koncert ndryshe në karrierën tënde që pa diskutim do të mbetet në histori për shkak të asaj që po kalojmë. Unë ju them të drejtën, ndihem pak i shqetësuar për arsye sepse asnjëherë në jetën time, sidomos në qytetin tim ku jam lindur, jam rritur, nuk kam dhënë koncerte pa spektatorë. Është hera parë që unë këndoj në Shkodër në një koncert recital ku nuk do kem asnjë spektator. Spektatori më i mirë imi sot do të jetë të gjithë njerëzit në përdritare do të shohin këtë koncert këtu në mes sheshit Parucës. Me të thënë drejtën do të dëshiroja të ishte ndryshe, por them që me kalimin e kësaj epidemie them që do ta bëjmë një koncert tjetër me të gjithë mysafirët e mi. Besoj që kjo është edhe një mesazh i bukur për t'ju thënë gjithëve, qëndroni në shtëpi dhe pse jo, pak më shumë optimizëm. Kjo është masë e vërtetë, qëndrimi në shtëpi do të thotë një jetë më shumë. Dhe të gjithë të tash, thëmë më dalë kanë marrë të gjithë vesh, sepse duhet të qëndrojmë në shtëpi, ju them një herë nëpërmjet valëve të televizionëve tuaja, qëndroni në shtëpi, qëndroni në shtëpi. Ju faleminderit.